Me afrimin e sezonit veror dhe pas festës së 1 majit, plazhet në Ulqin nisin përgatitjet për të pritur turistët e parë. Një ndër destinacionet më të njohura, plazhi Copacabana, është tashmë në fazën e organizimit dhe përmirësimit të shërbimeve. Për të kuptuar më shumë rreth kësaj periudhe dhe pritshmërive të sezonit, në studio kemi nderin dhe kënaqësinë të kemi pronarin e kësaj plazhe, Prel Shkreli. Mirëmëngjesi dhe faleminderit që jeni sot me neve. Mirëmëngjesi edhe juve, si ashtu edhe TV shikues të utës e juaj, cilit unë njekin. Kjo është një temë shumë interesante para fillim të sezonës. Thonë, dalë dyshat e para fillojnë, edhe tash duhet me vazhdua edhe na si njerëz cilit presim musafir, ka thuash jo eq një treg, për shumë tregje të rrethina tona së parit edhe ka Evropa, ka diaspora edhe ka Amerika. Kështu në fillim dua t'ju them që shpresojmë që të jetë një sezon i mirë për të gjithë banorët dhe vendasit e Ulqinit. Më tregoni si ka qenë interesi i vizitorëve këtë vit gjatë festës së 1 majit krahasuar me vitet e kaluara, sepse ne kemi parë që Ulqini për 1 maj, si çdo herë, është plot me vizitorë të ndryshëm, por juve që jeni në këto rrjedha tash shumë vite, si e shihni? Po, për këtë kjo vjet 2026, mund të thom një respekt nga ana e organizatës turistike, si ashtu edhe komunës cilit kanë vizituar shumë panajera. Si region, ashtu edhe jashtë ka Gjermania, tjera vende, dhe me thonë, aja ka dekua shumë pozitiv. Dhe fluksi turistik, dhe me thonë, të bëzime, cila është për ne shumë me rëndësi, cili janë të interesuar për Ulqin, aja ka kazuar një mënyrë shumë pozitive, ka ona e vizituese e Ulqinit të plasht madhe si edhe Adë, cila është shumë e mirë njoftën në krejtë Evropë edhe shumë më larg, dhe Ulqini si vend turistik, din minej, din me prit 4 ditë, edhe ajo është një përparësi e tonëve neve cilët rinia Ulqinit cilit kanë filluar në kohën e mradhën. Mu marë shumë me turizm, edhe me aferistat turizmit, edhe me dalë, me shetit, me pasit që ka bojnë, edhe tjere shteta, gjësësi, që të bihet në tregun e Ulqinit. Një civilizim, një kulturë, djani, tona i bihen në këtë vend të, unë menoj se aja është shumë pozitiv për tonë neve, për tonë plazha, për tonë restorane, për tonë marketa, për tonë që ka kemë të, të edhe marsit, edhe të, dhe me thonë, duhet tonë zbashkut me punua se turizmi donë i organizacion shumë të mafë. A konsideroni këtë periudhë si një piknisje të mirë për një sezon të mirë turistik të këtij viti? Gjithsesi, është më shumë vlefshëm, për arsye se ditën e parë Ulqini ka vlua me turista. Shumë interesant është për arsye se janë kënë turista jo veç një treg, si e thash, pa kënë shumë tregje, s'po du tash me thonë se janë kënë shumë ma pak ka ne e kënej, por ajo do konë shumë për ardhen e sezone, ma thonë, shpit sezone. Na vetë, sigurisht, atë majnë varet, si ka me kënë edhe koha kjo, se kem kohën e mirë, kem me pas edhe rritje, me 2025, për arsye se si met jem matë pregaditur, se 2025, arsye dihet për se ne kem pas shumë probleme me tendera, probleme me rritje të çmimit, 3 herë, 4 herë, me probleme edhe neve na bërzije edhe kompanijet prej jashtë, me thonë direkt Muhamet Alabari, në ka hi 19 plazha, por mirë se e ka rritë qëllimit me fituar 9 plazha. Dhe me thonë,
ardhen e tina nuk nga ka dikua mirë, ose nga ka dikua si thonë, pozitiv. Për arsye se ne ka quë shumë shmimet. Mirë se vjen çdo njëri cili ka qëllimet e mirë marrë me investua, por marrë me investua, se jo me ba vizita edhe me lanë shumë shpresa cilet nuk realizohen. Na duam edhe kem venin, edhe kem pozitën, edhe tim, edhe kem kalua, dhe me thonë, shqyqës Zotit se rinin e kem shumë të regullit, rinin e kem shumë përparuam, edhe rinin cili s'ka tjetër, veç më marrë tash për tash i herë, vetën me turizm. Aja është aja dega cile për ne duhet gjithësësi tonë me garetua me kënd kompakt zbashkët. Cilat janë ndoshta edhe ato sfida që hasni ju në këtë periudhë në parapërgatitjen për sezonin turistik? Po, sfidat janë për arsye se si e ceka, se me të ardhen e adhavarit janë qurë çmimet 3 herë. Tash janë atë probleme se vjetë nuk kanë pas bilansat kolegët o krejt të thuash vendit të plazh madhe edhe plazha vogël, qyteti, si të thuash, kanë pas humje. Po, kur se shkuj me marrë ban garancionin, aty hasim në probleme. Për arsye nuk janë bilansat si janë kënë të 2024-shin. Tonë së kanë pas problem. Ta shkon problem. Se s'kan tonë me lanë kolateral, me lanë toka, me lanë shtëpia, me lanë apartmana në hipotek, për me mujtë me gjerë një garancion që është i kalon 100.000. Keni hasur ndoshta edhe në turista që janë ankuar për çmimet verën që lanë pas? Aja pak dukon, por ata thuje, ata harrohen, por nuk është aja që menojmë na se harrohen, por duhet me kënë si metu jam i sigur, se na do të në vjetën 2026 nuk do të lozim me çmime, por do t'jenë ata çmime cilit janë vjetë, edhe do të vazhdojmë sigurisht, por si e dim në të tanë to, inflacioni banat vetën, çmimet për ditë rritën, edhe fuqia punëtorëve janë thuj duplo ma shumë se dhere tani, por na duhet me ecë për para, duhet me punua, duhet me nej punës më rapan, rinia duhet me dhanë forca, se vështira normalisht pa punë, pa organizim, nuk mundena me arrit ata që duhem. Shumë e vërtet. Unë si që ceka dhe më përpara, ju jeni tash shumë vite në këtë rrjedh të këti turizmit në Ulqen dhe dini shumë mirë se si funksionon. Por me tregoni si siguroheni që shërbimet dhe infrastruktura të jetë gati për fluksin e turistëve? Ato është i problem. Nuk ka problem e që uqini. Problem thuj këtë Malizi. Pse? Për arsye se nuk punohet ashtu në atë intensitetin cili do të me punua. Ata mënojnë, të thomë, gjeveria, mënojnë ku afrohen ditë, se me një maj do të me kënë tonë pregaditun, s'kem që ka me folë. Tash, ala besedojmë se rrugat nuk janë ala të kryeme, pastrume, kem prej aeroportit, prej Tivatit dhe Mbudve duhen 2 orë me tret, kem prej aeroportit Podgoric, edhe kënena ka vim, besedoj kur besedojmë, flasim për punë të rrugore, kur vinë makinë për marrë dhere në stacion, më thonë, në destinacion Ulqinit, ose Tivarit, o dikun tjetër, u lypen shumë kohë. E turistit, ato gjëna nuk i kanë asesi si prioritet. Çfarë pritshmërish keni për sezonin e vitit 2026? Organizimi jo veç tu,
ku jem. Por organizimit të fillosh qysh, si e thotë, aeroportat të sparit, destinacioni ku nisën, infrastruktura, pa përgjithësi, veç infrastruktura. Infrastruktura s'mune na mu bash, mu krenua, për arsye se nuk e kem. Për dhe ullqinin e kem pak alo krejt jo të pregaditun, për një fuks të madh, por shpresoj se tash komuna e tonë, institucionit e ullqinit do të napin atom sa më shumë që me etë sa më përparen qka për këtë plazheve. Na në plazhat të në organizohë në vetë. Na në tonë në plazh kur të vishtër të plazha, na jem shumë të organizumë. Jo veç Copacabana, por ashtu si ato plazha sportive, si ashtu tira plazha familjare, pak e shumë, janë tonë super organizume. Me gjebrime, me lule, me tona zbukurinat, me pasërtime, edhe me bushqifshe, edhe me gjithë sezore kemë për punë të fuqisht punëtore, por gjithësësi, ne jem shumë të gjetun edhe në varim i gjejmë edhe punëtorët që me mujtë me arrit atë qëllimin që mosafiri kur të vinë destinacion tona, të jetë i kënaqur. Do të me kanë i kënaqur, me dalë i kënaqur. Nga cilat vende këtë sezon pritni më shumë mysafir? Po, adis, vjetën tërnon klientela. Po. Edhe stacionit prej Kavin. Qyre, aja shumë një, të thomë, se a kanë pa e mushme me pas shumë prej Serbis, Mosafir. Direkt prej Beogradit, Novi Sadit dhe vendet tjera, cilët vinë në plazh male me shumë kënaqësi. Se ata kur e kanë provuar se këtu na sparit i mirë presim, edhe të ullqini si ullqin, ose njerëzit ullqinit, popli ullqinit, nuk ka në të zdin që ka me kënë nacionalist, ose mirë se ka nërë kurzo që ka veç të jetit njeri mirë, në në mëdhin tjetër, veç ose i keq, ose i mirë. E kjo se i kemë të mirë artina tonë, na jenë të mirë, dhe ata do të shërbyhen maksimum, ashtu si duhet, edhe do të shkojnë më rapën që ka përket për neve, cilit rinë i javë, 2 javë, 5 ditë, në plazhat tona, atë do të shkojnë. Ale, ata, thomë, ale, gjermanisht, tanë do të shkojnë shumë të kënaqur, edhe normalisht, isha dhe në kthehen prapë, edhe i ditë, me të vërtet, jem një destinacion që lider. Na duhet me kënë lider, na jem në të rrullë me shku me kënë lider. Lideri, dhe me thonë, kanë me kënë gjëna më të organizume, kanë moderatua hotele me 5 yje, por jo banesa së gjëna si kanë pas dikush përparen apetite për së gjëna. Blej, me thonë, blej tokë, banesa, apartmana për shitje. Bregu i Detit, plazha e Ullqinit, plazha e Male, aja donë veç rezorta, hotela, bungalova, e i këso edhe normalisht kampa si kampera. Se aja ashtë veni për atë gjana, edhe do të me vazhdua. Ju jeni edhe përfaqësues i plazhistave të Ullqinit. Keni pasur ndoshta për një fillim të sezonit veror të vitit 2026, ndonjë bashkim apo mbledhje që të bashkëbisedoni se si duhet të bëhet më e mira për këtë sezon? Akoma, na kem edhe jashtë sezonet, edhe tash gjithsesi për fillim sezonet, çka do të bëjmë, si do të organizohen, si janë çmimet, a do me luaj çmimet, a s'do me luaj çmimet. Do të thonë, na këshyrim se me këndet tonë mas mallësiet ose mas kualitetit, ai mundet me diferencë çmimit me kënë diçka 10-15%, por jo me shkua gjysë për gjysë ose 100%, janë tonë dokord që me çmime më majtë real, se
çmimet na bien edhe musafirt, nuk ka në pyetje dhe këtë vjet që të marrim paret, marrim me çmimet në alta, por po jenë të astë që vjetën e tjetër të kthehen prapë se na nuk jem tu me plaçkit, por ata që ka të shërbejmë të jetë atë me kvalitet e me kvantitet, edhe të marrin një kujtim shumë të bukur për me vedin, edhe e maj mire ashta kur vinë në shtëpia tyre në kudo që janë, të besedojnë e thonë jem kene në plazhat Ulqinit krejt, e janë shumë mikë përit, janë çmimet e mira, Ulqini bukur, kalaja bukur, ada edhe shumë gjana tjera, natura. Edhe njaja është ai magneti cili duhet të turistat që tjetë, se turisti është shumë i njëshim. E duhet turisti me rujt, edhe asesi mos me kenë, duhet me kenë i durueshim ka ona, na do të me kenë durueshim. E turisti normalisht ka shumë që vinë edhe nervoz prej dielli, prej rrugët e prej ne, po duhet me pas pak edhe durim. Ulqini është gjithmonë një vend mikpritës dhe patjetër që mund të themi shumica dalin të kënaqur nga këtu. Unë ju faleminderoj që ishit pjesë e emisionit të mëngjesit dhe bashkëbiseduam për festën e 1 majit si ishte këtu në Ulqin, por edhe për përgatitjet e sezonit turistik të vitit 2026. Zoti Shkrela, unë ju falenderoj edhe një herë dhe ju uroj një sezon turistik të mbarë dhe plot turista. 2 fjalë me thonë? Patjetër. Baj një apel në kolegën të mitë. Kolegët të mi që merren me hoteleri, me restorana, me plazha, me turizëm, që t'jenë durueshëm, që t'jenë mikpritshëm. Mos na qartin traditën cilë e ka Ulqini, se e ka pas me vjet e vjet. Ata cilë bela nuk janë mua me ne, ata ba me mi prekë se ata na shojnë prej nelt, që mos t'i illnojmë, por t'jem knaqën na edhe musafirt, edhe vjeshtën të presim atene me buzëqeshje. E që t'jeshtë me thonë, edhe herë kolegë, mirë dashtun, u përshëndes, u dëshkroj punë të barë, punë me sukses, edhe inshallah kalojmë këtë sezon 2026, edhe vazhdojmë atene 27-ën, ju trit, vazhdojni, se unë jam vjetë të moqë. Ju urojmë shumë suksese, faleminderit edhe një herë. Falemi.